Unë jam këtu me zonja të antare të Komisionit të rithemelimit të Partisë Demokratike. Zonja Kokalari, zonja Harqi, dhe presin dhije dhe zonja Hajdemate. Sot kishim vendosur që në selin e Partisë Demokratike të bënim një takim me strukturat e lidhjes demokratike të gruas. Juve i pat janë kryetaret, zonja kryetare dhe antare të lidhjes demokratike të gruas së Tiranës. Si që shikoni, unë po provoj qelësin e zyrës dhe duat ju informojnë që Lulzim Basha, deputeti Basha, ka urdhëruar shpërthimin e dyerve të zyrës e lidhjes demokratike të gruas dhe ka zëvëndsuar bravat. Gjithashtu dua që ju informojnë që në këtë zyrë ndodhet një pjesë jo e vogël e historisë e lidhjes demokratike të gruas. Është çdo informacion, çdo dokument zyrtar original. Dhe këtu nuk po flas për sendet mia personale apo të zonjave kryetare apo antare që kanë lënë brenda kësaj zyre. Ky veprim është bërë pa dijenin ton. Është një veprim i dhunshëm. Është një veprim uzurpues. Është jo qytetar, është jo dinjitos, është jo europian. Ky veprim që ka bërë Lulzim Basha është antistatuar, është antiligjor dhe është i dënueshëm penalisht. Këto e ka bërë në vijim të gjitha sulmeve që në javët e fundit i ka bërë organizatave partnera të Partisë Demokratike, Lidhjes Demokratike të Gruas dhe Forumit Rinor. E mbani mend që ka shpërthyer edhe dyert e Forumit Rinor. Është denoncuar vetëm para dy ditësh. Të njëjtën gjë ka bërë dhe me Lidhjen Demokratike të Gruas. Pse e bën këto? Në mënyrë që ti kontrolloj organizatat partnere që në fakt janë të pavarura nga struktura dhe nga leadershipi i Partisë Demokratike. Lulzim Bashës dhe njerëzve që e rrethojnë ato, i kanë ngelur vetëm brava, karriket, i kanë ngelur dhe Edi Rama. Por unë dua ta informoj dhe njëherë deputetin Lulzim Basha. 4.446 delegat kuvendit kombëtar e kanë shkarkuar unanimisht në datën 11 dhjetor. Ai nuk është më kryetar i Partisë Demokratike. Gjithashtu dua ta informoj, kjo godinë, kjo seli i takon të gjithë demokratëve. Ai nuk mund të sillet sigurisht në pranë të tij. Kjo është arsyeja që neve nuk do ndalemi. As Lulzim Basha, as Edi Rama, as enturazhi i tyre nuk e pengon dot vullnetin e sovranit demokrat. Unë e ftoj Lulzim Bashën të largohet një orë më parë, të mos e zgjas më agoninë e tij politike. Faleminderit. Zonja Bosh, ku ka qenë herë fundit që kemi qenë në zyrën e kryetarit? Ka qenë ndruar brava? E ka ndruar pa asnjë njoftim. Neve në pamundësi për ta bërë mbledhjen këtu, do ngjitemi në katë dytë, do vazhdojmë mbledhjen e komisionit dhe për çdo vendim do t'ju njoftojmë.